Përfaqësues të CDI-së, Unionit Kombëtar Centrist Demokrat, zonja Lang, zonja Ponte, zoti Brok dhe zoti Lopez Isturiz White. Mirë mbrëma, Kavajë e lirë! Mirë mbrëma, Kavaja blu! Kavaja e qëndresës, Kavaja e fitores! Nderim të pafundëm për ju qytetarë dhe qytetare të Kavajës historike, nga ku nisi rënia e diktaturës komuniste, nga ku ka nisur rënia e diktaturës moderne. Ju jeni shembulli më i pastër i qytetarëve të lirë, të cilët triumfuat duke fituar bashkinë në ditët më të vështira të Partisë Demokratike. Pa ju asnjë diskutim nuk do të jeni prijës të ndryshimit historik të 11 majit, nga ku zotoheni se do ta bëjmë Shqipërinë madhështore. Tani jam e nderuar ta hap këtë me himnin kombëtar. Në çdo cep të Shqipërisë sot po zien fryma e fitores. Në çdo cep shqiptarët kanë përqafuar programin e Partisë Demokratike si e vetmja rrugë shpëtimi. Kjo fitore nuk do të ishte e mundur pa mbështetjen e çmuar të miqve tanë të CDI, të cilët aprovuan para pak muajsh një rezolutë që e quante Shqipërinë e Edi Ramës atë që në të vërtetë është fatkeqësisht një narkoshtet. Ju ftoj të ndiqni një video mesazh përshëndetës të presidentit të CDI, Andres Peralta Arnarego. Friends, distinguished members of the Democratic Party of Albania and esteemed guests. It is a privilege to stand before you today as president of the Centrist Democrat International dhe t'ju përshëndes në emër të CDI-s at this pivotal time. Në këtë kohë kaq thelbësore, Shqipëria tashti është në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian, çka duhet të mbështetet prej reformave demokratike. Për vite Partia Demokratike ka mbështetur popullin shqiptar of Prime Minister Edi Rama's por tani nën drejtimin e kryeministrit Edi Rama është bërë një dëm i madh. Drejtuesi i tanishëm i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, është një dëshmi e punës së fortë dhe rezistencës së demokratëve. Pavarësisht përndjekjes së tij të motivuar politikisht, shqiptarët mbështetën lirinë e tij dhe Dr. Berisha vazhdon të ofrojë mbështetjen e tij dhe të ecë përpara në mënyrë të palëkundur për ta bërë Shqipërinë pjesë të Bashkimit Evropian. Që nga themelet e saj, Partia Demokratike, duke qenë si e vetmja parti opozitare në vend, ka qenë kampione e vlerave dhe e ecjes përpara të vendit. Shteti i së drejtës, të liritë themelore dhe transferimi i pushtetit të një qeverie demokratike kanë qenë të zbatuara rigorozisht. Dhe këto tregojnë themelet e një shoqërie të vërtetë demokratike, e cila vazhdon të jetë në themel të Partisë Demokratike. Ndërkohë që shqiptarët përgatiten për zgjedhjet e rëndësishme parlamentare, institucionet demokratike do të përfitojnë prej mundësisë për të zgjedhur për të përfshirë në mënyrë civile dhe aktive. Partia Demokratike ka ushtruar të gjithë kapacitetin e vet për ta bërë Shqipërinë të ecë përpara, veçanërisht duke theksuar pavarësinë e gjyqësorit, mundësitë ekonomike. dhe respekt për partnerët euroatlantik. Shqipëria tani që është në prag të integrimit evropian e ka thelbësore që përgjegjësia që shoqëron këtë barrë të mbahet nga një proces i drejtë dhe i barabartë zgjedhor, i cili do të përcaktoj perceptimin e Shqipërisë në mbarë botën. Ne në zyrën tonë e shohim Partinë Demokratike se më tepër se një aleate. E shikojmë si një partnere e cila mbështet Shqipërinë dhe përcjell më tej idenë e një force politike ekonomike. Ne besojmë se Partia Demokratike do të hedhë themelet e forta. Ndër vite, PD-ja ka treguar se ka qenë një kampione që ka ngritur zërin për një angazhim të madh dhe për të sfiduar problematikat dhe për të kapërcyer barrierat me të cilat është përballur vendi. Unë dua të theksoj dëshirën e Partisë Demokratike për të mbështetur institucione të lira publike dhe për të krijuar një mjedis mbështetës. Është gjithashtu e rëndësishme që Partia Demokratike njihet gjithandej falë marrëdhënieve të ngushta me aleatët e ndryshëm dhe ka kapaciteten për të krijuar përfitime të cilat i kalojnë kufijtë. Dhe falë mbështetjes sonë edhe mbështetjes së të tjerëve, Partia Demokratike është në një pozicion shumë të favorshëm që tregon lidhjen e ngushtë midis Shqipërisë dhe partnerëve global dhe përmirësohet prania e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Patjetër që zgjedhjet gjithashtu janë një simbol edhe i zgjedhjeve demokratike në mënyrë që zëri qytetarëve të dëgjohet dhe të gjithë shqiptarët të mundësojnë në përcaktimin e drejtimit të vendit. Unë e nxit Partinë Demokratike që të vazhdojë të nxisë qytetarët të vazhdojnë të punojnë, të luftojnë në luftën kundër korrupsionit, të japin prioritet pozicionit të duhur dhe që meriton Shqipëria në rajonin evropian, nëpërmjet politikave dhe propozimeve të drejta dhe të barabarta, dhe për të ndihmuar shqiptarët që të kenë një të ardhme në një botë demokratike. Për të gjithë anëtarët e Partisë Demokratike, dua t'ju them se CDI-ja ju mbështet, do të jetë përkrah jush. Ne ju përshëndesim, përshëndesim të gjithë suksesin tuaj dhe ju urojmë më të mirat në misionin tuaj për të ngritur një shtet transparent. Uroj që përpjekjet tuaja të sjellin të mirat e përbashkëta dhe as part of a united Shqipëria të jetë pjesë e një Evrope të bashkuar. Faleminderit dhe uroj që përkushtimi juaj i ndaj vlerave demokratike të vazhdojë të ecë përpara në rrugëtimin tuaj. Faleminderit shumë dhe ju uroj fat. Falenderojmë për mesazhin e tij presidentin e CDI, Andres Pastrana. Zotëria që vjen tani, kur opozita përndiqej politikisht e ndërkombëtarisht, kur Sali Berisha ishte në izolim, erdhi në Tiranë dhe u ngjit në shtëpinë e izolimit të liderit të opozitës dhe e ktheu në shtëpi të lirisë. Elmar Brok, zëvendës presidenti i CDI-s, mik i Sali Berishës dhe i shqiptarëve, një europian dhe demokrat i vërtetë është sonte këtu me ne. I mirëpresim Elmar Brok. Dear President Berisha. Ladies and gentlemen, Zonja dear friends of democracy miq të demokracisë dhe të Evropës. I am so proud to be here in this Jam wonderful krenar që ndodhem country këtu në këtë vend të which belongs to the mrekullueshëm, very heart of Europe. i cili qëndron në zemër të I am here Evropës. Jam këtu Especially proud veçanërisht krenar because I was sepse invited to speak to the number kam one mundësi të flas of Albanian me policy, numrin një të the politikës Parti shqiptare, Demokratia. me Partinë Demokratike. Ladies and gentlemen, Zonja dhe zotrinj, we had the election in Germany. ne zhvilluam zgjedhjet në Gjermani. And on the 6th of May, Më 6 maj, our party friend Friedrich Merz will become Chancellor of Germany. miku ynë do të bëhet We sent kancelari i A Gjermanisë. socialist Ne head of government dërguam after një 3 years into Person i pension. cili ishte After 12 shefi years i drama, qeverisjes it's time to socialiste send pas 3 Rama vitesh to në pension. pension dhe tani është koha të dërgojmë Ramën në pension. The socialists are always the same. Ata kanë diçka të They përbashkët. fail in the presence. Ata nuk ja arrin ban They speak në about pushtetin promises e të for the tjerëve. future, Flasin për premtimet which për they të never ardhmen, commit to. së cilave nuk u përmbahen kurrë Excuse themselves. dhe gjejnë justifikime me të kaluarën. This game must be over. Kjo lojë duhet marrë fund. We need a policy Ne kemi nevojë that promises are kept për një and the politikë country is e cila becoming tregon se premtimet mbahen dhe vendi ecën përpara. I believe Unë besoj that we now in a new world, se tani në një botë të re in this new world order, do të kemi një rend të ri dhe kemi nevojë për një Evropë e cila të jetë më e bashkuar, which has a chance to be sovereign, të ketë mundësinë të jetë sovrane, that all our në mënyrë që countries can të gjitha survive vendet in tona dignity, t'i democracy and mbijetojnë progress. shkeljes së mëparshme të demokracisë dhe të progresit. And therefore, Kësisoj, I believe very much unë besoj that fuqishëm in this time, se në këtë kohë Europe needs Albania Evropa and ka Albania nevojë needs për Europe Shqipërinë dhe Shqipëria more ka than nevojë për ever. Evropën më shumë se kurrë. Ladies and gentlemen, Zonja dhe zotërinj, ladies and gentlemen, Mr. Berisha Zoti Berisha has brought your country. e ka çuar In a better vendin tuaj drejt një të ardhmeje I've më met të him mirë. so often. He brought your country to Ai freedom, e ka çuar vendin tuaj drejt lirisë. into NATO. E ka antarësuar në NATO dhe tani është koha që t'i jepet shansi i tretë për ta integruar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Because Mr. Rama Sepse is zoti telling Rama us in Europe in the same way as he does it here. e trajton Evropën njësoj siç e trajton edhe ju. Bën premtime, mirë po nuk u përmbahet atyre. Dhe me politikat e zotit Rama do të jetë e vështirë të integrohet Shqipëria në Bashkimin Evropian. Prandaj ne kemi nevojë për këtë ndryshim të qeverisë me anë të zotit Berisha, sepse besoj se është interesin tonë të përbashkët. Zonja dhe zotrinj, I think that unë mendoj we need to get the right person, se duhet të zgjedhim personin e to get duhur, the right party, të zgjedhim partinë e duhur, common values të zgjedhim and European and Albanian interests combined. partinë e politikave të interesit të përbashkët, e cila ndërthur interesat shqiptare me ato evropiane. Dhe unë besoj se pikërisht në qytetin e Kavajës Is an example of that. In March 1990, ne do të mund të bëjmë ndryshimin. Në mars të vitit 1990, first free elections. për herë të parë, populli i Gjermanisë Lindore votonte në zgjedhje të lira për një Gjermani të lirë dhe të bashkuar. Në mars 90. 1990, In this very city, pikërisht në këtë qytet u organizua demonstrata e parë për të rrëzuar diktaturën komuniste, sikurse bënte ne në Gjermani. Gjithçka ndodhi në mars të 90-ës, pikërisht në këtë qytet që e mundësoi këtë. And therefore, Prandaj, I believe, unë besoj do it just again. se duhet ta bëni Do it përsëri. just again. Bëjeni I përsëri. believe Unë besoj that at that time, Se asokohe Germany, people were afraid në Gjermaninë Lindore njerëzit kishin frikë prej diktaturës. Nuk kishin më frikë në mars të 90-ës. Sot vetëm një person ka frikë në këtë vend dhe ky është Rama, sepse pushteti i demokracisë do të fitojë në zgjedhjet e 11 majit. Prandaj, tregoni sot, tregoni në javët në vijim se nuk keni frikë, se mund të vini përsëri nga ky qytet dhe të sillni ndryshimin për një Shqipëri më të mirë dhe një Evropë më të mirë. Ju uroj gjithë të mirat për të ardhmen dhe do t'ju doja të kisha ju zoti Berisha të na udhëhiqni në këtë ardhme premtuese. Suedinë e kemi parë gjithmonë si një vend model të fjalës së lirë dhe demokracisë. Ombudsmani i Stockholmit, Angelika Lang, është sonte me ne për të treguar jo vetëm rolin e grave në demokraci, por në rolin e tyre në vende si Shqipëria, ku gruaja në politikë shpesh herë përdoret si fasadë. E mirëpresim. Dear Albanians, wow, you are so many. Hello, all Sa of shumë që you. jeni, përshëndetje. My name is Angelika Unë quhem Langenheim from Sweden. Angelika Langenheim nga Suedia dhe jam këtu në emër të Kristian Demokratëve të Suedisë. Politics is very Politika important. është shumë e rëndësishme, sepse prek çdo cep të jetës sonë të përditshme. Mënyra se si flasin udhëheqësit dhe se si veprojnë ka shumë rëndësi. Fjalët, veprimet e tyre prekin dhe ndikojnë tek e gjithë shoqëria. Prandaj është me shumë rëndësi që të zgjidhni me mençuri anët tuaj. Dhe jam shumë krenare që jam këtu me demokratët e Shqipërisë dhe shpresoj që edhe ju do të bëni të njëjtën gjë pas dy javësh në datën e zgjedhjeve. Ju lutem, votoni dhe votoni për demokratët. Venezuela ka parë dekadat e fundit thundrën e neodiktaturave, por opozita e saj, ashtu si ajo shqiptare, ka rezistuar. Vjen sonte para jush Mary Ponte, eksponente e lartë e partisë Primero Justicia e Venezuelës. E mirëpresim. Hello, Albanians. Përshëndetje, shqiptar. Jam shumë e kënaqur që jam sot këtu me ju. I'm Mary Ponte and I'm Unë from quhem Mary Venezuela, Ponte, jam nga Venezuela, my country where I have left vendi 8 years ago. I'm për të cilit jam larguar prej 8 vitesh dhe tani ndodhem në mërgim. Dhe dua të flas në bazë të përvojës sime dhe t'ju them se ne kemi 26 vjet në një regjim i cili erdhi me anë të votës dhe tani manipulon zgjedhjet për të qëndruar në pushtet, producing fear duke shkaktuar frikë tek ata qytetarë të cilët druhen të votojnë për shkak të pasojave që mund të ndërmerren kundër tyre apo familjeve të tyre. Jemi 9 milion shtetas jashtë vendit tonë, të shpërndarë kudo në botë, sepse nuk mund të qëndrojmë në vendin tonë të bukur dhe të madhërishëm, ku liria, demokracia dhe begatia na është vjedhur. Kështu do t'ju lutesha që të luftoni për vendin tuaj, të luftoni për lirinë tuaj, të luftoni për demokracinë, të luftoni për të drejtat tuaja dhe kur mos hiqni dorë. Asnjëherë mos e merrni të mirë qenë. Rroftë Shqipëria, rroftë demokracia dhe liria. Ne jemi me ju. Një tjetër mik i Shqipërisë dhe Partisë Demokratike. Një mbrojtës i lirive dhe të drejtave, sekretari ekzekutiv i CDI, gjithashtu dhe anëtar i Parlamentit Evropian, Antonio Lopez Isturiz White. Rama left, Rama left, Rama left. I come from Spain. Unë vi nga Spanja. I came to say Erdha goodbye to Edi Rama. për t'i thënë lamtumirë Edi Ramës. And to say Dhe për të hello to thënë the Democratic Party. tungjatjeta Partisë Demokratike. Europe Europa is not a passport. nuk është një pasaport, Europe is Europa. Albania. Është Shqipëria. Is not for Edi Rama to say Nuk who's mund të European or thotë who's not. Edi Rama kush është apo nuk është europian, It's for the Albanian por people. Duhet ta thotë populli shqiptar. It is. I have excited you, I know. E di që ju kam entuziazmuar. Dore. I came here Unë erdha këtu first time për herë të parë 20 years ago. Para 20 vitesh. And I find my good friend, Dhe gjej mikun tim President Sali Berisha, të mik more ngushtë, energetic, kryetarin Sali younger than Berisha, ever. më energjik dhe më të ri se kur. And I am so proud Jam krenar for this invitation, për këtë Sali, ftesë. that my friends that Që I have spoken before, miqtë e mi që folën para meje we are here today e përmendën dhe unë do ta theksoj se ne jemi këtu në emër të shumë vendeve in Europe në and Europë outside dhe Europe jashtë Europës that we want a change se ne in duam Albania. një ndryshim në Shqipëri. We will be very vigilant Ne in do të these tregohemi elections. vigjilent në këto zgjedhje. These elections cannot Këto be zgjedhje nuk manipulated mund të again. manipulohen përsëri. There will be observers Do të ketë vëzhgues that will follow të cilët do të ndjekin the European values. Vlerat europiane. And that's what you want. Dhe ju pikërisht këtë doni. You want the European values, Ju doni vlerat europiane. Transparency, Transparencë, democracy, demokraci not the rule of one person, dhe jo sundimin e një personi, but of millions of por Albanians. të miliona shqiptarëve. I want to say, Dëshiroj të them, especially today, veçanërisht I sot, want to send a message dua të përcjell një outside mesazh. To the people, Albanians in the Shqiptarëve diaspora në diasporë, that will vote, të that are cilët living in my country in Spain, do in të the United votojnë dhe States, jetojnë në vendin tim në Spanjë, në Shtetet e Bashkuara, në Gjermani. It's also your opportunity Është edhe mundësia juaj now to change tani things për të in ndryshuar Albania gjërat në Shqipëri. And that you can come back Dhe ju mund të ktheheni and for once being proud, dhe të paktën për një herë të jeni krenar. Not of these 12 years, Jo për këto 12 vjet, but of the future por për të ardhmen that the Democratic Party is bringing to Albania. Që do të sjellë Partia Demokratike në Shqipëri. And I'm also very proud Dhe gjithashtu jam shumë krenar in the same që place qëndroj në të njëjtin vend in Kavaja, në where Kavajë, communism ku was komunizmi defeated. u mposht. You see, I am not so energetic E as shihni, nuk jam Sali aq Berisha. energjik sa Sali Berisha. We have, my friends, Ne, miqtë e mi, a common battle, kemi një betejë të përbashkët. A battle that has been Një won in the betejë United States e cila është fituar në Shtetet e Bashkuara and in many places in edhe Europe në shumë vendet e Evropës against socialism. Kundër socializmit. Remember Mos harroni how many socialist governments sa are there qeveri in Europe? Socialiste ekzistojnë në Evropë? There are three Ka full socialist governments tre in Europe. Qeveri Do you know how plotësisht many? socialiste Do you know how many në Evropë, por e dini sa governments qeveri friends of the Democratic miq Party të Partisë and Sali Demokratike Berisha dhe të are Sali in Europe? Berishës janë në Evropë? 14. 14. The Socialist European Party Partia Evropiane does Socialiste not add anything in Europe. Nuk It's shton over. asgjë në Evropë. Ka mbaruar. It's about the Democratic Party in Albania. Tani bëhet fjalë për It's about Partinë the Demokratike në European Shqipëri, People's Party in bëhet fjalë Brussels për Partinë Popullore në Bruksel that we have now to take the lead. Dhe për ta ne sot duhet të marrim drejtimin. And for us, Dhe për ne, for us, për ne in the European People's Party, in the në Partinë CDI, Popullore Evropiane, në CDI, it's crucial është thelbësore that all Albanians që të gjithë shqiptarët on the 11th of May më 11 maj change things të ndryshojnë in this country. Gjërat në këtë vend. I'm asking, humbly asking, Po ju kërkoj me përulësi, Albanians, please, ju si shqiptar, help us ju lutem të na ndihmoni. In Brussels, help us in Neve në Europe. Bruksel, ne në Evropë. Your vote Vota juaj is not only in Albania. Nuk është vetëm për It Shqipërinë, will be a sign, por do a të jetë sign një shenjë, to Brussels një also. shenjë për Brukselin. And I want to say to all of you, Dëshiroj t'ju them që të gjithëve, as my good friend Mari Ponte said, in sikurse my tha mother dhe tongue in mikesha Spanish, Mari Ponte në gjuhën e nënës në spanjisht, if you allow me, nëse më lejoni. Standing here today, Duke tonight, qëndruar këtu para jush, sonte, proudly me krenari, to say, dëshiroj të them, Viva el Partido Democrático, Rroft Partia Demokratike, viva el presidente Berisha, rroft kryetari Berisha. But you have to give me a little bit to say it. Më lini të them edhe diçka. Please, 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 please. Sorry, sorry. Ju lutem. I want to say this. Dëshiroj të them këtë. Viva el presidente Berisha. Rroft kryetari y viva Berisha Albania. dhe rroft Shqipëria. Muchas gracias. Faleminderit shumë. Sot të gjithë këtu jeni si në shtëpinë tuaj dhe zotër shtëpie. Por mikpritës është kryetari i Bashkisë së Kavajës, Fisnik Qosja, një demokrat që e ktheu Kavajën në rrugën ku ajo nisi betejën për liri demokraci. E mirëpresim. Mirë mbrëma Kavaja ime, nuk e kam parë ndonjëherë Kavajën më të bukur se sonte. Faleminderit shumë. Mirë mbrëma motra dhe vëllezër. Mirë mbrëma miku jon i shtrejt, profesor doktor Sali Berisha, deputet i përjetshëm i qytetit Kavajës. Faleminderit për prezencën përfaqësuesve të Bashkimit Evropian për të gjithë mbështetjen që i kanë dhënë Partisë Demokratike dhe Shqipërisë këto 35 vite. Faleminderit nga zemra. Sonte këtu në qendër të Kavajës nuk po bëjmë thjesht një miting në fushat. Ne po ndezim një zjarr shprese që ngroh zemrat e miliona shqiptarëve si në kohrat më të lavdishme. Kavaja ka ditur gjithmonë të lexojë drejt pritshmëritë dhe ëndrrat e shqiptarëve dhe ka ditur t'i përpi atyre gjithmonë pa kërkuar asgjë në këmbim. Ky shesh i mbushur plot me burra të mençur e të guximshëm, me gra të forta, me vlera të rralla, me të ri plot pasion dhe dashuri për Shqipërinë, duket se është epiqendra e një zgjimi të ri politik dhe këtë mrekulli veç Kavaja mund ta bëjë. Kavaja sonte është një magjepsje. Na keni ngrohur shpirtin dhe na keni dhënë zemrën për të dhënë gjithçka për fitoren e 11 majit. Miq, unë sonte nuk jam kryetari i Bashkisë Kavajës. Unë jam Fisnik Qosja, njëri prej jush, biri i kësaj toke të bekuar nga Zoti. Të bekuar me bukuri natyrore magjepse, me histori dhe tradita të lavdishme e mbi të gjitha me njerëz të mrekullueshëm që kanë dhënë shumë, që kanë vuajtur shumë e që meritojnë akoma dhe më shumë. Unë jam një i ri që e don qytetin e tij, një kavajs që ka vendosur të rrisë fëmijët e tij në këtë qytet dhe që e ka ndarë mendjen që do të jetojë deri në fund të ditëve të tij. Mirë po të dashur miq, disa personazhe të Partisë Socialiste, shumica prej tyre dhe komik, na kanë akuzuar se nuk e duam Kavajën. Na akuzuan se jemi kënet. Kush është kënet? Lorenca Hoxha, e diplomuar në Angli me medalje ari, një vajzë e re e talentuar, e rikthyer, e dashuruar me Kavajën dhe Shqipërinë. Kush nuk e don Kavajën? Arnold Kariqi, qytetari autokton, profesionist dhe gazetari i arrirë, i ri, i suksesshëm, i respektuar nga një Shqipëri e tërë e që vjen në Kavaj çdo ditë se nuk i ndahet shpirti. Kush është kënet? Rudin Ylviu, njeriu i ndershëm, sipërmarrës i suksesshëm, familjar i devotshëm, e i respektuar nga gjithë qyteti i tërë. Kush është kënet? Eduard Çaça, qytetari shembullor, sipërmarrës i suksesshëm i larguar nga vendi për shkak spastrimit të këtyre, zë krenar i diasporës shqiptare. Kush nuk e don Kavajën? Elton Roshi, sipërmarrës i respektuar nga të gjithë, derë e hapur dhe menaxher i sprovuar i njohur në të gjithë trevën tonë. Kush nuk e don Kavajën? Këta që i hoqën Kavajës gjithçka, i hoqën institucionet, bregdetin, njerëzit, nderin dhe dinjitetin. Këta që duan ta shtyjnë, ta shpopullojnë dhe të ndoshta t'i marrin, t'i shesin pasuritë që i ka falë Zoti Kavajës. Krenohen për turizmin, shumë mirë. Shqipëria është një vend i bekuar nga Zoti me bukuri natyrore, magjepse, me trashëgimi të pasur kulturore, me tradita, zeje, poçeri dhe sot në epokën e komunikimit këto janë një pasuri ofertës tonë turistike. Por çfarë ka bërë qeveria shqiptare për turizmin, për infrastrukturën kryesore dhe dytësore, infrastrukturën turistike, për rritjen e kapaciteteve, për shërbimet, për ullat e bicikletave, për hartat turistike e tjerë. Ju a them unë, asgjë, zero ka bërë për turizmin. Rrugët dhe infrastruktura dytësore, si Si mjet, asnjë mbrojtje dhe shërbim për konsumatorin, mungesë hartash, mungesë hapësirash, mungesë sinjalistike, fjalë dhe vetëm fjalë. Investime për artikuj revistash ndërkombëtare që nuk i lexon asnjeri. Mirëpo të dashur miq, kur komedia përsëritet apo rrezikojnë, ato rrezikohen të kthehen në tragjedi. Ka shumë për të thënë për këtë qeveri, por po ju lexoj disa statistika zyrtare. 47.000 regjistrime në klasën e parë kishte Shqipëria në vitin 2006, 26.000 këtë vit, thuajse gjysmë më pak. Prej 10 vitesh Shqipëria ka çdo vit mesatarisht 2000 maturantë më pak. Këtë vit kishte 3000 më pak. Konkretisht në vitin 2006 kishte thuajse 57000 maturantë, këtë vit vetëm 28000. Një turp i vërtetë, një skandal për qeverinë. 41000 lindje kishte Shqipëria në vitin 2006. Në vitin 2024 ka 22000, niveli më i ulët në histori, më i ulët edhe në luftën e dytë botërore. Vetëm Italia, fëmijët e lindur nga një prind shqiptar në vitin 2024 ishin 13000, sa për të bërë një krahasim. Kavaja në 10 vitet e fundit ka mbyllur 8 shkolla, ka humbur gati gjysmën e nxënësve, thuajse 4500 më pak. Ka shkolla me një nxënës apo me 7 nxënës gjithsej, një tragjedi. Me një fjalë të tjera, kjo quhet ikje, plakje dhe vdekje. Shpopullimi është një dramë para syve të të gjithëve dhe do të duhet t'i ulë kokën çdo politikani, çdo njeriu me minimumin e përgjegjësisë. Për këto as nuk skuqen e as nuk zverdhen, e kanë humbur komplet llogarinë me realitetin. Këta nuk e duan Shqipërinë, nuk u dhimbset Shqipëria, se Kavaja jo e jo. Ndaj thirrja ime e parë për sonte është kjo: vota për Partinë Socialiste sot është votë kundra Shqipërisë. Motra dhe vëllezër, nga ana tjetër jemi ne, Partia Demokratike e Shqipërisë. Nuk kemi në dorë të bëjmë mrekulli, por jemi të bindur se Shqipëria ka nevojë për një fillim të ri dhe ne jemi të gjithë në këmbë për këtë. Dyfishim i pagave, dyfishim i pensioneve, sigurimi i strehimit për çdo familje, mbështetja e plotë dhe afatgjate e lindshmërive janë veç disa nga angazhimet tona që do t'i bëjmë realitet. Por ne besojmë se më kryesorja është që duhet t'i hapim një kapitull të ri në marrëdhënieve me qytetarët, me realitetin e tyre, me hallet dhe problemet e tyre. Të bëjmë Shqipërinë dhe një herë një shtëpi të madhe të shqiptarëve është sfida jonë dhe e vetëm Partia Demokratike ka fuqinë për ta bërë këtë ndryshim. Miq, Partia Demokratike nuk është thjesht një forcë politike, është institucioni i shpresës dhe ndryshimit. Është partia që ka lindur nga zemra e njerëzve të lirë dhe që ka luftuar gjithmonë për demokracinë, për të drejtën, për të mirën e për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Kavaja ka qenë gjithmonë bastion i këtyre vlerave, një qytet me shpirtin demokratik që ka ditur të zgjedhë gjithmonë drejt, që ka ditur të qëndrojë me kokën lart edhe në ditët më të vështira, e kështu do ta mbajë kokën lart edhe me 11 maj. Në fund kam një mesazh për të gjithë mbështetësit dhe popullin e madh opozitar në të gjithë Shqipërinë. Kjo nuk është vetëm fushata e Partisë Demokratike. Kjo është fushata e të gjithë atyre që e duan ndryshimin. Kush e do ndryshimin, kush e do Partinë Demokratike, duhet mbush kutitë e votimit plot me vota për numrin 1. Kutitë e Kavajës do të jenë shumë të rënda dhe të mbushura deri në grykë me vota për numrin 1. Ky është një premtim që e japim sonte përpara jush këtu, të nderuar qytetarë. Motra dhe vëllezër, le ta duam më shumë njëri tjetrin këto ditë, t'i shërbejmë më mirë Shqipërisë duke marshuar pa dallime për ndryshimin që i gjithë presin, për fitoren tonë. Me zemra plot, besim dhe me shpirtin e Kavajës në kraharor, ju them, bashkohuni me ne këto ditë që na kanë mbetur deri me 11 maj. Le të trokasim çdo derë, pasi ne kemi armën e vetme, nuk mund të mposhtet, morali, morali për të qeverisur Shqipërinë nesër. Le t'i japim Shqipërisë një shembull se si të ngrihet dinjiteti e si të lind shpresa. Fitore për Kavajën, fitore për qytetarët, fitore për Partinë Demokratike. Rroftë profesor doktor Sali Berisha, rroftë Kavaja, rroftë Shqipëria. Fitore! Përpara se të mirëpresim ekipin fitues të Partisë Demokratike, doja të bëja një falënderim të përzemërt për CDI, Partinë Popullore Europiane dhe për të Parlamentit Europian për miratimin e një rezolute kundër qeverisë Rama që ndëshkon krimin dhe korrupsionin në vendin tonë. Faleminderit! Dhe tani për ekipin fitues, mirëpresim Eduard Cacën! Loranca Hoxha, Rudin Hylviu, Arnold Kariqi, Elton Roshi. O Zot, çfarë atmosfere sot, realisht e kam zemrën plot. Tani, unë dua që t'ju shoh pak blica ndezur të gjithëve këtu, sepse ka ardhur momenti për të ftuar kryetarin e Partisë Demokratike, Profesor Doktor Sali Berisha! Qytetarë dhe qytetare të Kavajës, burra dhe gra, djem dhe vajza të lirisë, qytetarë të dinjitetit, të fitores, mirëmbrama dhe përshëndetjet e mia më të përzemërta, mirënjohjen time më të pakufishme, nderimin tim më të madh për ju. Demokratët, demokratet, për mbarë popullin e Kavajës, për kavajasit, kudo që janë sonte, në Shqipëri, diasporë dhe kudo që ndodhen. Nga dhjetori Kam ardhë në qytetin tuaj të bekuar. Ju kam takuar ju, njerëz të nderuar, qytetarë të nderuar, me dhjetra dhe qindra herë. Por sonte, sonte, kam kënaqësinë më të madhe, se në çdo takim tjetër që kemi patur së bashku, sepse sonte kemi në Kavajë miq të mëdhenj, miq të çmuar, miq të çmuar të Partisë Demokratike dhe të demokracisë shqiptare që në ditët e para të tyre gjer sot. Miqtë e mi, sonte këtu me ne, kemi zëvendëspresidentin e Internacionales Demokristiane të Qendrës, mikun e madh të demokracisë shqiptare dhe të shqiptarëve, Elmar Brok. I cili ka mbështetur në momente kritike Partinë Demokratike dhe demokracinë shqiptare dhe është sot këtu për të mbështetur përsëri në këtë betejë epike vendimtare tonën ndaj narkodiktaturës dhe triumfit të demokracisë. Kam nder dhe kënaqësi. Që jam sot këtu me të nderuarin Antonio Lopez Isturiz, sekretari i përgjithshëm i Internacionales Demokristiane të Qendrës, sekretar ekzekutiv, më falni, dhe deputet në Parlamentin Evropian. Antonio Lopez Isturiz White është një mik i madh, i shquar dhe i kahershëm i Partisë Demokratike. Prania e tij sot këtu, njëlloj si në 2005-ën, lajmëron fitoren tonë me 11 maj. Një mirënjohje të veçantë kam unë për zonjën Angelika, Angelika Lang, ombudsmene në Stockholm, Suedi. Marrëdhëniet tona me partinë simotër suedeze kanë qenë dhe mbeten të shkëlqyera. Mbështetja e tyre për ne në këtë fushatë është e një rëndësie të madhe cilësore. Miqtë e mi, ne jemi shumë të nderuar nga prania e miqve tanë nga Venezuela, që luftojnë prej vitesh diktaturën e Maduros. Mary Ponte, sekretare kombëtare e partisë Primero Justicia de Justicia Venezuela, si dhe të dashurit Luis dhe Teresa nga CDI. Miq, miq, këta miq të nderuar e kanë nderuar Kavajën, por dhe ju, por dhe ju, qytetarët dhe qytetarët e Kavajës, keni nderuar njerëz të lirë, keni nderuar lirinë, vlerat, virtutet e njerëzve të lirë në Shqipëri dhe në mbarë botën dhe meritoni plotësisht nderimin dhe respektin e tyre. Ftoj shqiptarët, ftoj shqiptarët të mos harrojnë se sot paradite në Velipojë Edi Ramën e shoqëronte Pëllumb Gjoka dhe Charles McGonigal, e shoqëronte Saimir Tahiri, Lefter Koka, Alqi Bllako, Erion Veliaj, e shoqëronin pra një bandë e vërtetë shqiptare ndërkombëtare. Edi Rama të ardhme nuk ka. Miqtë e mi, dy javë na ndajnë nga dita e fitores, dita e triumfit. Unë po vij nga një tur dyditor në jug dhe kudo, kudo, në sheshet e qyteteve, në brigjet, në fshatrat, frynte erë e fitores, erë e triumfit, jugu, më i vendosur se kurrë, më entuziast se kurrë, për t'u nda me të keqen që ka emrin Edi Rama. Por, por, Kavaja është përsëri, përsëri qyteti i cili përmbysi i pari diktaturën komuniste, po për, dhe përmbysi i pari narkodiktaturën. Më lejoni, në emër tuaj, t'i përcjellim presidentit të CDI, ish presidentit Meksikës, Zotit Pastrano, nderimet më të mëdha për shtetet më të përzemërta. Nën drejtimin e tij, Internacionalja Demokristiane e Qendrës do të ishte institucioni i parë madhor, grupon 110 parti politike të qendrës djathtë të mbarë botës. Do të ishte institucioni i parë ndërkombëtar që do të damkoste regjimin e Tiranës, regjimin e Edi Ramës si narkodiktaturë. Dhe kjo ishte mbështetje e jashtëzakonshme për ne. Miq, kjo fushatë, kjo fushatë, çdo minutë dhe çdo ditë, bën të qartë për çdo shqiptar se shkaku i problemeve të mëdha, se shkaku i varfrimit dhe mjerimit të frikshëm të shqiptarëve në 12 vite, se shkaku i largimit të shqiptarëve nga Shqipëria, se shkaku i rrënimit të sistemit shëndetësor, sistemit arsimor, është një dhe vetëm një. Është Edi Rama, organizata e tij kriminale, që vjedh çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, shqiptarët, buxhetin, fondet, pasuritë e tyre publike. Çdo ditë, çdo orë, shqiptarët po përqafojnë më shumë programin e Partisë Demokratike. Programi që garanton shqiptarët se do krijojë një mundësi të re për çdo qytetar. Programi që garanton qytetarët se varfërinë ekstreme do ta zhduk në 100 ditë të para nga Shqipëria, se nuk do ketë pension në 200 euro, se nuk do ketë ndihmë ekonomike në 200 euro, se nuk do ketë bursë studentit në 200 euro, nuk do ketë rrogë minimale në 500 euro, se do ulë çmimin e energjisë në 7 lek për qytetarët, do përgjysmoj tarifat e ujit, do t'jap kartën e konsumatorit për të gjithë pensionistët dhe rrogultit. Garanton sipërmarrësit e Kavajës, bizneset e vogla, bizneset e mesme dhe të mëdha, se përgjysmimi i taksave, se re ulje e çmimit të energjisë në 6 lek nga 18, se përgjysmimi i tarifës ujit, se çlirimi i tyre nga inspektoriatet dhe gjoba, janë zotimet tona solemne. Pra, ky program është program për çdo shqiptar, nuk është program i një partie, është program i një misioni të vërtet për të shpëtuar Shqipërinë dhe për të nxjerrë Shqipërinë nga ky spiral, nga këto labirinte që po e shkretojnë atë çdo ditë më shumë. Miqtë e mi, 2 javë kanë mbetur. Këto 2 javë janë një kushtrim. Janë një kushtrim. Janë një thirrje për çdo të ri dhe të re të Kavajës. Të bëjmë përpjekjet tona për të bindur çdo moshatar, sepse qëllimi më i fuqishëm i këtij programi është t'i rikthejmë Shqipërisë rininë e saj, të sjellim kombin në moshën e rinisë dhe garantojnë çdo të ri e të re se mesatarja do hiqet, se dyert e universiteteve do të jenë të hapura. Se shkollimi dhe punësimi i tyre, qeveria do të paguajë sigurimet shoqërore tek sipërmarrësit për çdo të ri të punësuar një vit. Trajnimin e tyre, një çati, një çati për çdo të ri çift të ri. Qeveria do të japë një grant 30.000 euro në mënyrë që të paguhet kredia. Do bëjmë gjithçka të rikthejmë nga emigracioni vëllezërit motrat tona. 5 vjet asnjë taks. Kredi të buta për strehimin. Startupet e tyre do mbështeten fuqishme. Pra miq, është program për çdo shqiptar. Fermerët e Kavajës dhe të Shqipërisë do të njohin pesëfishimin, pesëfishimin e subvencioneve për ta. Garantoj se për çdo njësi prodhimi, për çdo fidan, për çdo kokë bagëti, do marrin pesëfishin e atyre që marrin sot. Suksesi i fermave tona, suksesi i sipërmarrjeve tona, Made in Albania është krenaria jonë. Miqtë e mi, ka patur edhe të tjerë diktatorë, ka njohur, po diktator më të pashpirt për qytetarët, narkodiktator më të pashpirt për qytetarët se Edi Rama, nuk ka patur. Ju e dëgjuat, 3 muaj më parë deklaroi se në spitalin onkologjik po kryen krime kundër njerëzimit. A e dini ju sot pas 3 muajsh, situata është 2 herë më dramatike, sepse ai e ka mendjen tek luksi i tij, e ka mendjen tek pasurimi i tij dhe njerëzit e tij, e ka mendjen tek plaçkitja e shqiptarëve. Garantoj çdo qytetar të Kavajës dhe të Shqipërisë se buxheti i shëndetësisë do të dyfishohet, se lista e ilaçeve të rimbursueshme do të jetë identike me atë të Republikës Italiane, se në territorin e Shqipërisë nuk do të tregtohen ilaçe që nuk shiten në dy vende anëtare të Bashkimit Evropian. Miq, në Europë nuk shkohet me mjerim, në Europë nuk shkohet me krim, në Europë nuk shkohet me korrupsion, në Europë shkohet me shtetin ligjor, me respektin e lirive dhe të drejtave njerëzore, me respektin e dinjitetit njerëzor. Në Europë shkohet duke rritur mirëqenien e qytetarëve shqiptar dhe jo duke i plaçkitur atë. Ka një forcë politike e faktuar dhe e provuar, lokomotiv e integrimeve europiane dhe euroatlantike të Shqipërisë. Dhe kjo është partia juaj, Partia Demokratike. Ky është koalicioni ynë, koalicioni për Shqipërinë madhështore, koalicioni për Shqipërinë e fitores. Hidhni një sy krahut tjetër. Çfarë ndodh? Çfarë bën? Ka qeveris 12 vite. Nuk ka një rekord për të paraqitur para jush. Se dhe atë që ka realizuar, ka vjedh 9 me 1 dhe se thot dot. Nuk ka një rekord dhe përpiqet ta kalojë me batuta. Dhe tani, me mantran e dezintegrimit të familjes, me sulmin kundër familjes, përpiqet të grabis vota. Ne jemi parti konservatore, parti e traditës, parti e familjes, parti e dashurisë për vendin, e respektit për dinjitetin njerëzor. Ndaj dhe për ne, familja është dhe do mbetet sa tokësore aq dhe hyjnore. Dhe i them Edi Ramës se përpjekjet tuaja qesharake, banale, të padenja për të krijuar skeçe, gratë kundra burrave, burrat kundra grave, janë turpi i dheut, janë turpi yt, nënat, motrat, gratë shqiptare, janë fisnike, ato së bashku me bashkëshortët, djem, vëllezërit, vajzat e tyre, i kanë dhënë kombit gjën më të më madhështore, familjen e vet. Ndaj dhe ju garantoj se me 11 maj, Edi Rama i shtypet koka dhe bishti në Shqipëri. Me 5 nëntor, ju shtyp Sorosit në Washington. Me 11 maj, Sorosit të Tiranës do i shtypet koka. Dhe ekstremi majt, i mbuluar, i maskuar, me etiketa ndryshme, do të përfundoj në katakombet e historisë. Përsëri, Shqipëria në shembull e Kavajës do të ngrihet fuqishëm në një fillim të ri, në një udhëtim të ri, drejt ardhmes, drejt rinisë së kombit shqiptar, drejt Europës, rroft Kavaja, rroft Shqipëria, fitore, fitore, fitore.